It's your birthday. Fest në familje në Ardi Gjebrea sa na merë surprizën emocionuese nga prindrit e saj. Në familje në Ardi Gjebrea s'ka fest, e vogla e tyre Ana Gjebrea ka festuar ditëlindjen e saj të 13. Në këto ditë veçantë për të nuk mund të mungonin urime surpriz nga prindrit e saj. Gëzuar ditëlindjen e mira ime dhe muzike paç gjithë jetën, ka shkruar Arditi krahas fotos Anës pranë tortës ku shihet forma e pianos. Arditi dhe Anila kanë treguar se jo vetëm e kam pikë të dobët më të voglën e shtëpisë, por dhe do të jenë gjithmonë mbështetësit më të mëdhenj të pasioneve të saj. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday.